Buri vinte me takon të shpesh. Njëherë erdi me motren e vet. Kur u kthyen ajo i kishte thënë babit vet që ajo nuk është nuse për në ajo kishte qenë 4 herë e martuar kishte lënë fëmijët ne për rrugë. Për shëndetje të gjitheve. Unë jam nga Shqipëria para 7 viteve unë njofta me një djalë nga Kosovë. Pas shumë debatesh dhe sakrifica ranë dakord familje tona, por se pari të mbaronim shkollen pastaj fejesen. Buri vinte me takon të shpesh. Njëherë erdi me motren e vet. Kur u kthyen ajo i kishte thënë babit vet që ajo nuk është nuse për në ajo kishte qenë 4 herë e martuar kishte lënë fëmijët ne për rrugë. Isha vetëm 19 vjeqe. Me merë buri në tel me thot çfarë kishte ndodhur prekem shumë nga fjalet e saj sepse u sola shumë mirë. Pas disa herë që tentuam nuk na dëgjoj njeri dëmëtër për ta kish marë fund sepse thonin kjo e Shqipëris edhe e ka njoft në kësëvë ne për kafet e kësëvë ajo kunata. Me që s'na dëgjoj njeri unë ika nga shtepia buri iku edhe morem një shpi me qera në Prishtin. Dhe mundoheshim të gjenim pun por ishte shumë problem. Vjen kjo kunata qanë e që gjoja është penduar. Edhe rime në kjo se ishte në shkollë në Prishtin. Pas një muaj që nuk mundem të gjenim pun u larguam për në Shqipëri. Në atë kohë isha dy javeshe shtatzen dhe vetem ajo kunata e dinte. Iken morem shpi në Shqipëri me ka ndimuar motra ime sepse vëllezere me vinte turp ti tregoja. Nejse morem shpi hym në pun. E kisha haruar të laptopi asaj fbhap hyn kjo dhe gjdo shok shkole apo lagje cuna teze cuna daje gjdo cuni që kam pas në fb i shkruan fjalet nga me të pistat me fbëtim. Kur e shof sa smer a pika. Ok mbaroj dhe kjo mos të zgjatem shumë se ka shumë e me shumë. Pas shumë fjalesh e kërkesash nga familja e burit vim në Kosovë na presin mirë kjo vjen e januse qan jo po ashtu jo po kështu i thash që s'me intereson çfarë ka ndodh sot e tutje silu mirë. Ok shumë mirë mbas 2 muajsh kam pas debat me të madh kot dhe e gjithë familja mbanin anën e saj. Me thonë të gjithë kohen që buri do të lej me fmi edhe pse u bera me 2. Ajo martu po sa her vjen me fut në sherë me familjen e burit unë jam në pun punoj dhe fitoj mirë me gjelozon shumë si të flasi një njeri mirë për mua ajo e kryon sherin direkt. Ok i kam kaluar të gjitha edhe pse mu ka lodh shpirti tani par një jave uzu me mua pse buri jot s'na do neve po vetem gocat e tezes e edhe ty se në s'na do me tha uzu me burin tim i tha et se ti se di që e ke kugruan kunata që i të me rafi. Fëmien vetem pse uzura me motër në saj kur i tregova vjerit tha kush e di ca ke berti tha se kot nuk të ka thën. Unë kam vendos të iki me shpi me tërë po me vjen keq për burin mos të ndaj nga familia vet jam në dilem të madhe shpirtin cop e kam. Prandaj shkruajta të marrë një mendim edhe pse kjo pjesë e historisë është shumë e shkurtër sepse ka aq shumë. Fulëm të gjithëve kush e lexon edhe me jep një mendim.